Në 11 maj janë zgjedhjet. Unë nuk e kuptoj pse bëhet kaq shumë fushat për të votuar, kur ne kemi 35 vite demokraci, nuk po flas për pjesën e komunizmit, që kemi të njëjtët politikanë, po dëgjojmë të njëjtat gjëra për ditë. Nuk kam parë një politikan të dali dhe të thoj, kjo gjë arrihet dhe kjo gjë nuk arrihet. Po dëgjoj duke për premtime 24 orë uji, drita, rrugë dhe ekzistojmë akoma 35 vite po i gjejmë të gjëra dhe kjo gjë nuk është bërë. Pse? Sepse këto gjëra nuk bëhen kaq shkollaj. Ajo që mua më bën më shumë përshtypje është shqiptarët që kanë kaq dëshirë për të votuar dhe ajo që unë do kërkoja si qytetare është zgjuarësien shqiptarët mund ta tregojmë vetëm me tek lëvizje. Që në 11 maj të protestojnë, jo të votojnë. I kemi dëgjuar dhe i kemi parë këta. Ose të bëhet një qeveri teknike, ose mos të bëhet fare. Sepse këto premtime, këto gjëra, unë nuk e kuptoj si shqiptaria dhe shqiptarët që jetojnë këtu në këtë Shqipëri, apo dhe për te diaspora që po voton, si nuk janë ngopur me këta politikanët tanë. Nuk dua të specifikoj asnjë emër politikani, sepse gjejnë pa bojnë. Sepse ne nuk ngrihemi në protestë për të drejtat tona, ne ngrihemi në protestë vetëm kur na therrasin politikanët. E gjithë bota në 1 maj bën protestë, ne bëjmë kurban, ne therim qingja, keca, ku ta di unë etj, ne festojmë. Ditën e punëtorit. Se kështu jemi edukuar ne. Ne nuk kemi mësuar të ngrejmë zërin për drejtat tona, për gjërat tona, për të luftuar. Ne jemi mësuar të rrim të ngujuar. Ne jemi mësuar të bëjmë gjëra që nuk duhet t'i bëjmë. Dhe për këtë gjë, unë dua të them vetëm një gjë. Votoni, por prisni pasojat. Mos u ankoni nesër kur të thoni ky nuk bëri gjë, sepse ju ishit ata që shkuat edhe votuat atë. Prandaj, edhe nëse shumica e shqiptarëve nuk votojnë, dihet se kush do e marri, sepse ne shitemi me thesa mielësh, ne shitemi për një vend pune, ne